Përshëndetje nxënës. Unë jam arsimtari i fizikës Armen Laj dhe sot do të mësojmë për ligjin e Newtonit mbi gravitacion. Një simsimore kjo e cila ndodhet në librin Fizika Anon, faqja 148. Para se me fol për ligjin e Newtonit për gravitacion, fillimisht do t'i përmendim disa ligje që i kanë paraprit ligjit të Newtonit. Këto ligje janë 3 ligjet e Keplerit, të cilat ne do t'i sqarojmë me radhë secilin prej tyre. Ligji i parë i Keplerit. Ligji i parë i Keplerit thotë se planetet lëvizin rreth diellit nëpër trajektore eliptike në njërin vatër apo fokus të së cilës ndodhet dielli. Pra kjo është elipsa nëpër të cilën lëvizin planetet, ndërsa këto janë vatrat e elipsës në njërin vatër të së cilës pra ndodhet dielli, qysh po shihet edhe në figurë. Ky është pra kuptimi i ligjit të parë të Keplerit. Ligji i dytë i Keplerit. Ligji i dytë i Keplerit thotë se rrezet vektore të planeteve, të cilët bashkojnë qendrën e diellit me planetet, për kohë të njëjtë përshkruajnë sipërfaqe të njëjtë. Qysh është paraqit pra edhe në figurë, po shihet që rrezet vektori i planetit për planetin këtë pozitë e ka përshkruar çet sipërfaqe për kohën të. Mirë po, për të njëjtën kohë të, rrezet vektori i planetit në pozitën këtu, po ashtu e ka përshkruar sipërfaqen A. Pra këto dy sipërfaqe janë të barabarta. Ky edhe është kuptimi apo përmbajtja e ligjit të dytë të Keplerit. Ligji i tretë i Keplerit. Ligji i tretë i Keplerit thotë se raporti në mes të katrorit të periodave të rrotullimit të planeteve rreth diellit dhe gjysmëboshtit dhe kubit të gjysmëboshtit të madh të elipsës është gjithherë raport konstant. Gjysmëboshti i madh i elipsës është kjo distanca këto, ndërsa perioda është koha që i nevojitet planetit me kryer një lëvizje të plotë. Për shembull, nëse planeti është nis prej këtu me lëviz, koha që i nevojitet planetit më kthy sërish në pikën prej ku është nis, ajo është perioda. Ligji i tretë i Keplerit pra thotë se katrori i periodës thyje për kubin e gjysmëboshtit të madh të elipsës është gjithherë raport konstant. Nga përkufizimet e ligjit të Keplerit, vërejtëm që ligjet e Keplerit flasin për mënyrën e rrotullimit të planeteve rreth diellit, por ato nuk flasin për forcat të cilat i shkaktojnë planetet me u lëviz në këtë formë. Kështu, pas zbulimeve të ligjit të Keplerit, lindi një pyetje shumë e rëndësishme që Kepleri nuk mujti mi dhanë përgjigje, e cila ishte se cila është forca që i bën planetet me u rrotullu rreth diellit. Përgjigje në këtë pyetje dha shkencëtari i njohur Isaac Newton. Përgjigje kjo e cila nuk ishte e lehtë për kohën, mirë po Newtoni, duke analizuar zbulimet deri në atë kohë që ishin, ai arriti në përfundim që forca që i bën planetet më rrotullu rreth diellit në mënyrën që e përshkroi Kepleri me ligjet e tij, është e njëjta forcë, pra është natyra e njëjtë e forcës, është që e bën mollën me ranë tokë edhe meteorët me ranë tokë. Kështu, Newtoni dha ligjin e tij për gravitacion, e i cili e ka këtë formë, pra. Forca që faktikisht paraqet forcën e bashkëveprimit ndërmjet trupave, është e barabartë me gama m1 m2 thyje për r katror. M1 dhe m2 janë masat e trupave që tërhiqen dhe r-ja është distanca ndërmjet trupave. Kuptimi i ligjit të Newtonit është ky. Forca bashkëvepruese ndërmjet dy trupa me masë m1 dhe m2 është në përpjestim të drejtë me prodhimin e masës së atyre trupave dhe në përpjestim të zhdrejtë me katrorin e distancës së ndërmjet trupave. Konstantja gamma, quhet konstantja e gravitetit dhe e ka vlerën 6/67 herë 10 - 11 Newton metër katror thyje për kilogram në katror. Në qoftë se trupat që tërhiqen mes vete kanë masë nga 1 kg dhe në qoftë se ndodhen në distancën prej 1 metri, atëherë forca e bashkëveprimit ndërmjet këtyre dy trupave kish me qenë e barabartë me konstantën univerzale të gravitetit, pra numerikisht këto kishin me qenë të barabarta.
Kjo ishte e tëra që kem pas me thonë për këtë njësi mësimore, unë ju falenderoj për vëmendjen e juaj.